Mirë se erdhe. Shëndetje, mirë se vëgjej. Faleminderit shumë, kënaqësi të kemi këtu. Po flasim për një sport që në vërtet nuk e kam pa një sport të tillë, edhe pse kur e pash në shikim të parë thash qen ka tenis, por nuk është tenis, ka diçka që e dallon me tenisin. Po patjetër, në fakt edhe personave të cilëve ja kam sqaruar si më herët para se ta formojmë Federatën e Padelit të Kosovës, nuk është se kanë dëgjuar shumë për këtë sport. Po pra është kombinim i tenisit me squashin, duke të parë si tenis, mirë po ata cilët e njojnë lojën në squashit, është ajo loja që e godet murin, do me thonë e reketi, dhe prap topi rikthejet lojë. Ky pra padeli është kombinim i këtyre dy sporteve, pasi që fusha është më e vogël se sa ajo e tenisit, do me thonë 25% më e vogël në dimenzione. Ndërsa është e rrethuar me ato muret, do me thonë me gjama, ku topi pasi e godet në murin, mund të rikthejet për sërin lojë. Dhe thët është sport individual, apo mund të bëhet edhe në grupë? Jo, kjo sport zakonisht mund të luhet një me një, por nuk preferohet për shkak dinamikës të lojës që e ka, për arsye se është fusha e vogël, është rrethuar me gjama dhe kërkon mjaft një shpejtësi, mjaft të madhe, ndërsa preferohet edhe në garat edhe në turnet kryesor cilët luhet në përbot, luhet 2-2, do me thonë është sport që luhet në dysh. Qëfa regula pasaj e mranda lojës, në adalojnë me tenisin, po e bëj këtë krasim shkaku që ta kënd kjo artë dhe krejtë publiko? Po, pa tjetër, do me thonë, shënimi dhe poentimi është njëjtë sikur se në tenis, do me thonë, sikur me serva, ndërsa shërbimi nuk është të lartë, sikur se në tenis, mirë po shërbimi është nga, do me thonë, dherin gjatësi të belit, ndërsa topat, si që është aj, do me thonë, mund të përdore në rast edhe të njëjtat si kur të se ata të tenisit, mirë po i padelit ka më pak presion, për arsye se kur të godet tokën nuk kërcen shumë lartë. Po ashtu, karakteristik tjetër është edhe reketi, do me thonë, është reketi me vrima, për arsye që këto vrima, do me thonë që i ka reketi, e bojnë në matë të letë, edhe është përshka këtë aerodinamikës edhe në mënyrë që reketi të jetë ma stabil, dhe me thonë, në dorën e lojtarit cilin e luan. Gjithashtu është edhe ajo lidhja, e cila zakonisht cilët rrëth kyqit dorës, për arsye se reketi është shumë i letë, edhe mund të bje në tokë. Është kriju edhe federata, kjo ka rëndësi mas shumëte, se po jepët një farë përkushtimi, në anën tjetër një farë rëndësie shumë e madhe sportit të padelit. Ndoshta po them, jo po them, po i pandëgjum, dëri mësot tek shumë persona, jo vetëm Kosovë, po edhe në venet tjera atë botës, po që tashmë me krijimin e federatës, jo keni me kriju edhe ekipe, ka mu bu një rjeti gjerë i sportisave që e dojnë këtë sport, se duhet një anis me dash në fakt, nëse e dënë pra po i këthejmë tenisit, nuk e kam fështir me umar as me padelin. Po, ideatore dhe iniciatore a i cili vetëse ka sjellë sportin Kosovës dhe kryetari sa po zgjedhur i kësaj federatet padelin Kosovë, Besim Shulemaja, i cili jetën edhe vepron në Suedi, në vendin cilin a jetën, kjo sport është shumë i popularizum, ma djeja ka kalu edhe futbolit, gjithashtu edhe në vendet të tjera. Suedi është ta që i famshëm, kjo sport, sa që dalin edhe revista, edhe janë në sportista mjaftë të njohër, si kështu e përmendëm, me thonë, në për Europë, në Spanjë edhe në Argentinë janë shtetet cilat prodhojnë mësë shumë të talenta, mirë po u përhapë edhe më gjerë, vlenë të cekët që në Spanjë, për shambullë, rënditja e sporteve matë popularizume është futboli, pasaj është padeli dhe basketboli, do me thonë, ka që shumë ka marë popularitet. Ndërsa, javën e kaluar, do me thonë, të shtunën me datën 28, gështëve që e kemi themelu Federatën Materinë Kosovë, që është kjo e padelit të Kosovës, dhe për momentin i kemi 5 klube të padelit, dhe pritet që të hapen edhe 3 klube të tjera. Do të pritet që të ketë hapje edhe të 3 klubeve të tjera, por që ka tash? Do të ketë trajner profesional, ka Kosova, ku jemi në sportin e padelit vetëm? E kemi një plan program, cilin synojmë që ta ndjekim atë, është për dërgimin e disa trajnerve të pak të ndy në Suedi për të licensuar në sportin e padelit. Mirë po mund edhe lojtarët cilët mirën edhe me tenis që të angazhohen. Sa i përket sfidave të radhës cilat ne i kemi, fillimisht është që të gjejmë një tokë këto në krye qytet dhe të asigurojmë për ndërtimin e kësaj fushë, për arsye se nuk kemi për momentin, dhe jo të ndërtojmë vetëm një, por qëllimi është të ndërtojmë të pak të në 4 ose 6 në krye qytet,
pastaj të vazhdojmë edhe në qytetet e tjera të Kosovës. Ka shpresë që të krijohet një infrastrukturë e tillë në qendër ose në kryeqytet? Kudo në kryeqytet, se s'është me rëndësi ndoshta edhe shumë lokacione, edhe pse edhe ai luan rol, sidomos për gjeneratat, rol, për patjetër, mirë po, qëllimi është që të jetë në kryeqytet edhe këtu afër për shkak edhe të akademive të cilat synojmë t'i hapin, shkollave të padelit, të cilat mund të ushtrojnë personat gjenerata nga më të ndryshme, sepse ky sport në veçanti nuk kërkon ndonjë talent të veçantë, është një sport i cili mund ta luajë njerëzit për qef, ndërsa ata të cilët të synojnë që të bëjnë karrierë në këtë sport, padyshim që kërkon një angazhim shumë më të madh. Kemi të interesuar trajnerë që të shkojnë në Suedi dhe të mbajnë një, po them, një trajnim tillë? Pa tjetër, kemi pasur edhe kontakte me disa persona, mirë po, synojmë që të dërgojmë ndoshta këtë vit një prej tyre, që të licensohet atje dhe pastaj të vazhdojmë këtu. Varësisht, kjo varet edhe prej proceseve të tjera, si që është edhe formimi i fushave, e kështu me radhë. Në momentin që është kriju federata, ka pas edhe persona që kanë dashur të bëjnë pjesë e sportit të padelit? Keni ndëgju ose dini dikë, njeni dikë? Kosova po është në fazat e para të krijimit. Është në fazat e para për arsye se siç thash edhe më herët, në Kosovë ka qenë i padëgjueshëm ky lloj sporti, përderisa në Evropë dhe në botë është shumë i popullarizuar dhe është një nga sportet me rritjen më të madhe në botë për momentin. Mirë po, jemi përgëzuar edhe prej federatave tjera për këtë iniciativë, gjithashtu edhe kemi pasur komente të mira prej momentit që e kemi themeluar. Gjithashtu kemi gjetur edhe përkrahjen nga presidenti i Komitetit Olimpik të Kosovës, i cili na ka përkrah dhe do të vazhdojë të na përkrah deri në pranimin e padelit në Komitetin Olimpik të Kosovës gjithashtu. Na shpresojmë dhe urojmë shumë që gjithçka me shku ashtu që shë edhe është planifikuar nga ana e juaj, se sigurisht që nuk është e lehtë me kriju edhe një federatë tre sportit, që shë është sporti padelit, një sport që ndoshta nuk njihet, mirë po që shpresat edhe puna, vullneti, dashnia, e bojnë që nesër pas nesër, pas një kohë ndoshta shumë të shkurt, me qenë Kosova duke u rendit në garat botërore edhe në garat më të rëndësishme që organizon ky sport. E vërtet, një lajm i rëndësishëm tjetër është se Komiteti Evropian i domethënë i sporteve ka vendosur që ta pranoj padelin në lojrat europiane, të cilat i ka zgjedhur edhe 15 sporte të reja, dhe kjo është një shans e mirë për padelin që në një të ardhme të afërt gjithashtu mund të konsiderohet edhe si një sport olimpik, edhe pse jo Kosova me nxjerr ndonjë talent edhe me shku me konkurru me marr ndonjë medalje. Medalje të artë, me u bukë për pjesë e lojrave olimpike. Që tash në ekranin tonë, po i shohim 4 persona, që po ndeshen, po në fakt po e bëjnë lojën, janë 2 me 2. Qysh ndohen, a janë 2 në pjesën? Me thonë, sikur se në fushën e tenisit, dimenzionet është e gjerë është fusha 10 metra, tërsa e gjatë është 20, pastaj është ajo rjeta e cila në mes është 88 cm e lartë, ndërsa në qoshe vazhdon duke u rritur deri në 92 cm, ndërsa karakteristikë është ky gjami që e rrethon, pasi se si shpeshe, topi i godet gjamin dhe përsëri rikthehet në lojë. Gjami është i lartë deri në 3 metra, pastaj është edhe ajo rrjeta metalike e cila nuk e lejon topin që të dalë jashtë, dhe çuçi thash edhe në fillim është një sport mjaft dinamik, i cili kërkon një lëvizje mjaft të madhe dhe shpejtësi. Disa e konsiderojnë edhe si shah lëvizje për arsye se kërkon një mjaft një koncentrim edhe një strategji para fillimit të lojës. Do thot një sport që është shumë atraktiv, në anën tjetër është një sport tepër i shpejt, për shkak që po na tregon edhe Jusufi që brenda vendit ku realizohet loja, është gjithçka po them e bllokuar, mos me depërtu topin që dal jashtë. Por ose nëse topi del jashtë kësaj kornizës, mundet lojtari me dal, siç po shihen edhe ato dy porta anësore afër rjetës, me rikthy topin përsëri në lojë. Apo hum pikë. Po janë raste specifike. Kundështues apo hum pikë? Në qofë se veç të del topi jashtë, në qofë se arrin me rikthy topin, loja vazhdon. Është interes. Qysh hupin këto? Në qofë se prek dy herë topin në tokë. Njëjtë si kurse të tenisi. Unë do më tharë ma herët praktikën që e bona këtu në studia, e prek a topin në tokë një pas herë. Kom hup 7 herë, unë. Vetëm një herë lejohet, kështë që. Jusuf, urojmë që të keni fatë, personalisht ty të pëlqenë si sport me praktiku vetë? Po, pa tjetër, unë jam edhe tip sportive, studioj shkencat sportive, edhe pse jo me sjell një sport të ri në vendin tonë që nuk ka qenë më herët, edhe mi tërhek sirinin, po ashtu vlen edhe për me lujt edhe për moshat shtyra, sepse është një sport mjaft atraktiv.
Don me qëndru në pjesën administrative të këtij sporti apo don me hy pak edhe në fushë? Besoj që edhe në fushë. Patjetër. Po presim. Të përjetuat adrenalinën e lojës. Po presim. Faleminderit shumë, është kënaqësi që të patëm studio. Gjithashtu, faleminderit për juve. Unë po t'i jap që dyja topin se diku e kemi, më duket apo që mes. Po ta kisha pas, te kishim pas edhe një të paktën me i pas dy copa që me mujtë me zhvillu pak lojnë studio, po si kemi, jo, në veç njëherë që të të mësha me rokë plorentën. Falim derit shumë. Urdhëro, falim derit shumë, kënaqësi shumë e madhe, Jusuf. Falim derit.